Functional më shumë, që do bëjmë këta Po, vlla, vi vetër, po. Crossfit, crossfit. Okej? Dhe me muzikë në sfond ndërkohë që Ah, kështu po. Po ka muzikë, jemi në rregull. Po, jeni në rregull. Të vi nga ca palestër. Kam kështu i rregullt i rregullt. S'ka që dhe jemi sot. Sa? Ku të rregullt se kur. 5 minuta e para, pastaj. Jo, janë gira, janë gira. Bëhet po nami dhe me gira. Makineri. Më pëlqejnë fare atletët. Janë për palestra ata më. Okej, po. Ja se përgatit për palestra këtu? Por gjithë mund të punojmë atë të thjeshta. Të lutem shumë. Shëndetare, më. Jo, e ka bërë lekun vetë. Po çan ato rrobat që bëhen lëngshë, bo bo bo. Po, po, po Greta. Se që kemi, se që kemi tonin. Po s'doli, moj, o Greta, o Greta, s'doli nga Pandora ti? Ë? O Melcina. Greta kur dol me shampo, me sapun që duhet dhe Rogerta bëri një zgjedhje kaq impresionuese sa Pandora ra fare. Erdhi, erdhi. Ishte zgjedhja Pisika, jo zgjedhja Pandora. È arrivato, è arrivato. Jo, qof fal Marko. Ishte zgjedhja Pisika. Big Brother, 2026. Greta ishte te shtëpia. Ishte zgjedhja Pisika, jo zgjedhja Pandora. Zgjedhja Pisika. Që ka krevatin miri, meri krevat. A keni Pisika ju si emër mace? Unë, po e kam, Pisika si masë. Ishte zgjedhja Pisika. Po sa mirë. Si jep informacion që është bërë krevatin. Ja me qa merret. Zgjedh Bora Zemani, kot në sport, pse? Dhe zgjedh Gosa instruktoret. Me borën nga bora. Tu komentu kutinë e Juels. Vuna këtë poshtë, e di pse? Se rri ngushtë edhe mos me dal. S'ka gjama të keqe, u rrej, pamje ma skandaloze që më ketë një mashkull. Ash mos me pas bluze që futin dhe poshtë që mos me dal. Ky u vish tash. Jo, Që the? Probleme nervi si aty. Kjo kujton, Unë kam probleme me shpresën. Gjanë, se unë jam shumë serioz. Jam probleme me shpresën. Se unë s'kam ba asë gjë. Mirë. Unë s'kam ba asë gjë. Fare, nuk ndërhy, nuk ndërhy. S'kam ndërhy fare. Dhe kur ka fol tani, kam thënë tani të më bojë, se e din vetë. Kaq. Jo pra, okej, po më jep çik kohë, se do me të njoh. Pa ty vdes unë ty. Mos baj gore me mu se s'jam tip që Për mos që e foj, baj se s'më gore. për që fon dot. Për që Në fon rregull, edhe thash thjesht mos të përzin raportin gjëna Ty, jo fare. Kaq. Por, po të bën komplotin, kaq. I Do të të i nënshtru. shoh unë gjëna, Okej, s'keni mirë. bëjmë të Fatkeqësisht, faleminderit Marko Luca, fatkeqësisht. Ja, shefe këtë, ha me thonë. Përshëndetje, Brikena, më fal, më fal shumë, më fal se nuk të pash. Se kjo ishte në Portofino. Qa? Kjo s'bë, s'bë, si kam fol asgjë. Out fare. Patjetër. Ja, ai prapë ka mendjen te Rogerta. Përshëndetje, si je? Je mirë, Brikena? Ajo.